Këto pami i përkasin operacionit policor në zonën e Shkodrës, ku në bashkëpunim me autoritetet belge, prokurorinë shqiptare dhe policinë e shtetit është goditur një grup i strukturuar kriminal. Dhe kanë zbuluar rreth 150.000 euro në gjendje kesh, 4 armë automatike, rreth 15 ora të shtrenjta si dhe bijuteri floriri, unaza me diamant e të tjerë. Kam fillu, të fornizu malin të e pruvit hollandes. Kak sërnanez lek po i presa nezja shes. Kam fillu të i fornizu, la gjen të e kontrolu. Klienta të na kërku, e bardha na monjak, 92% krak. Në punu një manjak, në dorë ga më të marna. Mas pët që bëjton natën, mas pët ku shkretën ditën. Titanat po i dal, ulala. Mas pët që bëjton natën, mas pët ku shkretën ditën. Titanat po i dal. Dite natës janë në Amsterdam, lille ti kanë gjithë në Serena. Dalje ti bëj në Rotterdam, Rolexi, Kolumbian, Delfini, Bolivian. Shtampa ti kam taman, sa kile po don, sa kile po don. Dere është përthen 5 nadjes, prangat mi vend 5 nadjes. Akuzat kanë fillun 5 nadjes, jo se arroj lotin e nanës. Ulala, mas pët qa bajta natën, mas pët ku shkajta në ditën. Titana po i don. Ulala, mas pët qa bajta natën, mas pët ku shkajta në ditën. Titana po i don. Jam u jam njit, problemet kanë arrit. Ti dën me shëtit, undu lek për dit. Shpijat me dim lux, 6.3 pH minus, jetën lux. 6.3 pH minus, prolimi hollandes. Jam në Benza MGS, se kilit po i shes. Klientat janë frances, boqit në përjeta. To prit në paketa, kështu bohen për të shvejta. To prit në paketa, kështu bohen për të shvejta. Ulala, mas pët qa bajta natën, mas pët ku shkajta në ditën. Titana po i dal. Ulala, mas pët qa bajta natën, mas pët ku shkajta në ditën. Si të cëftyra e saj, gjelatoshi e saj. Si Meksikane sa t'i va, duke të pija saj. Ulala, mas pët qa bajta natën, mas pët ku shkajta në ditën. Titana po i dal. Ulala, mas pët qa bajta natën, mas pët ku shkajta në ditën. Titana po i dal.